Hajde të gatuajmë bashkë rosnicat e famshme të lunxherisë. Vendosa t'i gatuajmë me krapule pasi kështu mi hanë fëmijët. Dhe jo në tavë pasi thahen tepër. Për t'i skuqur përdora gjalp fshati dhe sigurisht salcë domate. Ndërkohë që krahët e pulës janë duke u bërë, ne kavardisim rosnicat tona me gjalp fshati derisa të marrin një ngjyrë të karamelit. Janë shumë të thjeshta në fakt për t'i përgatitur. Mjafton që të marrin atë ngjyrën e famshme të karamelit dhe i shtojmë dhe lëngun e mishit të krave të pulës. Me thënë të drejtën, ishte hera e parë që unë përdore rosnicat e lunxherisë, ashtu sikurse dhe trahanan, të cilën e kam provuar dhe më ka pëlqyer dhe gjithmonë e marr. Kësaj here i vë notën 10 dhe sigurisht që nëse do më duhet të gatuaj rosnica përsëri, nuk do hezitoja të zgjidhja rosnicat e famshme të lunxherisë. Nuk është fare reklam, por mua më dolën shumë të shijshme. Bon apetit!